për çfarë dhe për kë vdesin shqiptarët? Modeli i një djali shqiptar është ai kamarieri i cili për të mbijetuar shkon të punojë, edhe nuk i dalin orët për të studiuar. Është ai që lëron arat sepse nuk i ka prindërit. Është ai riu që emigron për të mbijetuar dhe ka dy shkollë mbi shpatulla. Këto janë për mua modelet shqiptare. Ato që të cilët tregojnë punë, angazhim, studim dhe vlera të mendimit e gjitha këto. Aty për të pasë ka është një presion, është një tenxhere presioni, për mua është mirë të shkojmë gatuajmë në gjë dhe bëjmë në gjë nga liçeni, sa të mirë të arrijmë kohë. Dhe vërtet sinqerisht unë ju ftoj të gjithëve një natë, ta lëni një natë. Një natë më lëni një natë. Provojmë ta lëni një ditë. Po mos u lodh, pse po ftesën? Po mos u lodh. Një herë po vërtet. Pse lodhesh? Po edhe do ishte bukur edhe për Top Channel. Fikeni një herë, fikeni një herë. Do ishte një vepër e artit në vetë. Të gjithë njerëzit do kuptojnë se çfarë kanë humbur, një natë nga jeta e tyre, edhe për dalin në qytet. Dilin në qytet, shkojnë në galeri, një muze arti, o të puthin njëri tjetrin.